Mirëdita mi të mi të YouTube-it. Mirë se u rikthyen përsëri në kanalin tim të YouTube-it Luiza Dori për të parë se si bëhet kjo braleta. Kto vishen me xhaketa, po edhe gjatë sezonit të verës, kto vishen edhe kur del në mbrëmje në plazh. Kto bëhet në formë katrore. E varet mbas masës, mbas gjerësisë së gjoksit. Matet në këtë mënyrë kështu diagonal siç e kam bërë unë, por gjithmonë punohen katrore. Më vonë do t'ju tregoj një mini kampion të vogël se si e kam bërë këtë. Lidhja është bërë këtu në një cep të katrorit, edhe pjesa në mbrapa është kapur në dy cepat e katrorit dhe një cep katrori ri poshtë. Ja. Është në mënyrë. Edhe katrori tjetër që është poshtë. Ky cepi tjetër këtu. Tani, të vazhdojmë se si është bërë kjo braleta. Atëre, një mini kampion i vogël, e kam bërë me 10 zinxhir. Gjithmonë, këto braleta duhet të bëjnë 4 ore me 50, 60, 70, për shumë unë këte e kam bërë, dhe numra do t'jenë qift, unë këte e kam bërë me 66. Ta që bëjnë një mini kampion të vogël, e kam bërë me 10, vetë për ta demonstruar dhe me thonë, se si bëhet, punohet me mbushje palak, me që është fia një ngjyrshe. Në qofë do keni një fje me nuanca, edhe ajo dele bukur, atë mund të bëni me lak. Mund të bëni një ngjyrshe, mund të bëni roz, bëqelit, bardha, gri, si mas dëshirës që keni ju, preferencat e juaja. Gjithmon këtu në ando bëjmë një zinxhir, edhe kur bëni me lak edhe pa lak, edhe fusim këtu, që kur të bëjmë ansoret e këtyre për shumë të çdo lloj modeli, mos të dali shumë vrim. Dhe për ta matur që është bërë 4 orë apo jo, e palosim në mënyrë trekëndshme. Nëse cepat vinë të barabarta, atë ajo është 4 orë. Se në qose nga del drejt kënç, nuk del braleta ta ma. Kjo është një fije turke që e kam blerë këtu në Itali. Është një fije delikate. Kjo përdoret edhe për këto rrobat e banjës, për braletat që kam bërë. Por mund të përdoret edhe për komplete për bebe, se është një fije shumë e butë, si themin e si fije lepurushi, që nuk e qëponë, se unë kam bler fije edhe në Shqipëri, për shumë, dhe shumë e fija Sara, kjo, po nuk është e butë fare, dhe më dhe shumë e ashpër si fije. Këtë skemën po e bëj për të gjitha ata persona, ata ndjekësit e mi si në Facebook edhe në YouTube, që më kanë kërkuar skemën se si është bërë. Kush dëshiron, nga juve që nuk e ka parë, mund të më ndjekë edhe në YouTube, se kam hedhur foton në YouTube, për ta parë se si duket.
Dhe mbasi e kemi mbaruar 4 orin, për temi të sigurt, e palosim në këtë mënyrë. Edhe cepat vin njësoj, atëre kjo është 4 ore. Tani me anë të një rrypi, për më të nuk kam një këshu. Kam një rrypë të thjesht. Edhe e fusim këtu në cep, në një nga këto cepat. Një nga këto cepat. Këtu. Edhe këtu. E tërheqim këtë, i bëjmë të barabarta këto, ja. Ta shefusin në këto dy cepat e tjerë këtu, një këtu, edhe një tjetër këtu. Kjo. Tashi për shembull, kemi manikinin që ta bëjmë ose një qaf. Ka marrë këtë fije kështu. Ti bën një katror kështu. Një si qaf për shembull. Ja më nektë kështu. Ja, kështu. Edhe lidhet në mrapa, e kryqëzojmë. Dhe ju e patë edhe të ajo se si është bërë. Kjo është edhe braleta për ditën e sotme. Me gjitha tonë të e kam shoqëruar edhe me një palë braleta të vogla. Edhe këto i kam bërë me ngjyra, me që më teprojnë fijet. Më teprojnë fijet edhe i bëjnë ngjyra këto braletet. Ky është një numër shumë i vogël. Kush dëshiron mund të ndjekë edhe në TikTok. Në Instagram, gjithmonë me emrin Luiza Dori. Kjo është edhe braleta. Dhe shpjegimi i braletës për ditën e sotme, që si mund ta bëj, mund t'ja tregoj edhe një herë, se kishën persona për shumë që nuk e kishin parë tamam. Ja. Kjo është braleta, da janë shumë të bukra. Kush interesohet se si bën dhe si bëhet porosia, të kontaktoj me mua në Messenger Luiza Kocodori. Kjo ishte dhe video për sot, unë ju falenderoj shumë. Kujt i pëlqen video, të bëj pëlqime dhe komente dhe të nënshkruhet në kanalin tim në qoftë se i pëlqen punimet e mia. Mirë dëgjofshim në videot e radhës dhe modele të tjera më të bukra.